Pare se të filloj me videon, do juftoj e të abonoshit në kanalin ton, thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Falimin derit! Mjekët na e ka nëmbajtur sekret, receta që shduk gungat kockore në kohë rekord. Gungat kockore të këmbës përvec se nuk janë aspak estetike, ato të regojnë shumë edhe për shëndetin tonë. Këto gunga mund të shfaqen si pasoj e një djetët të varë fërushqimore, metabolizm të dobë, infekcione reumatike, veshit të këpucive të papërshtachme, gungat dalin përgjithisht në pjesën e fund me të gishtit të madhë dhe mund të kthejë në një makëth për shdoj individ, sepse bëhen të dhimshme dhe nuk ju gjenden këpucet e përshtachme. Ja disa përbërje naturale që do të reduktoj në këtë problem. Merni disa gjithet dafina dhe i vloni në 300 ml ujë, idhni lëngu në një kavanoz dhe elini të qëndroj për një dit në mëngjes e pini një filxan nga kjo përbërje dhe më pas pini në proces të vogël gjatë ditës të gjithë lëngun. Gjdo ditë pregatis një lëng të freskët, përbër edhe trajtimet të ndryshme dhe kjo lëng dhe të lektësoj e dhimbje dhe shkaktuar nga këto gungat. Merë disa gjethet të mdhat të dafinës dhe e grini imët, idhni në një kavanoz dhe shtoni 100 ml alkohol në 36%, e lini masën e kryuar të qëndroj për 2 dit. Pas kësaj, lueni se cilën ngungi me këtë përbërje naturale disa herë në ditë dhe i do të reduktohen. Gjithashtu një këshilë shumë e vlefshme për ju është të para qidja të këmjeku. Gunga që shkaktuhe në gishtin e malë të këmbës mund të ndryshoj në strukturën kockore të këmbëve tuaja. Këto gunga janë në qregullime dhe mund të kryoj në gradualisht problemet të mdhaja në gishtin e këmbës. Shkaqet e të shfaqës e këtyre gungave janë të ndryshme. Më kryesoret janë në veshja e këpucëve të ngushta, me maja dhe simptomat e para të këtyre gungave janë në dhimbje, inflamacione dhe skuqje. Gjëndje e tyre kur përkjecojt shumë mund të qojë i deri në operacione, sepse mund të shkaktoj dhimbje të forta, deformime kutskore të theksuara. Për të shdukur, ose për të mos lejuar zhvillimin e këtyre gungave, ju përvecet duhet të zgjithni veshit e këpucve dhe bërstachme, duhet të përdojnë edhe këto mënyrë alternative dhe të këshilojnë me një ekspert të shëndetit. Një ndihë mund t'japë vaj u liri. Ngrohë një pak vaj u liri dhe masajoni pjesën e gungave për 15 minuta 2 herë në di. Fërkojë një fort gishti në mënyrë që të nëzis një qarkullimin e gjakut në këtë zonë. Piperi e kuq. Piperi e kuq djegës përmban kapsa e cinë, një substancë që ndihmon eliminimin e dhimbjeve dhe pare ative dhe të tjera. Përzjeni një luk vazelinë me një luk piper të ku ishtë djegës. E vendos një përzjeri në bigungë dhe e lidhmi me fash. E mba një orë dhe e përsërit një këtë procedur gjdo di. Kubat e akulli. Vendos një disa kuba akulli në një qese dhe vendos një bigunga për ditë minuta. E përsëris një këtë metod disa erë në ditë për të lehtë të suardin bjetë dhe për të zvogëluar fryrje në tyre. Gungat mund të jenë një problem kockor në pjesën e prapme të këmbës dhe të thëmbës suaj. Gungat shpesh është e kuqe, irrituese dhe ndizet her pas here në kontakt të ndryshëm me ambientin. Zakonisht mund të ndodhë edhe me dobësime të ndryshme të këmbëve tuaja dhe ajo që duhet të bëni është një vizitë mjekësore për të parë se çfarë po e shkakton dhe si ta trajtoni atë në një kohë më të shkurtër. Në rras e vuani nga gungat e këmve, atere dine se sa e dhimshme mund tjetë këj problem. Gungat janë e deformime kockore, që i bëhen gjishtit të madhë të drejtuar nga brënda dhe të kryoj një fashaturë të dëmshme. Er pasere duhet të këshiloheni me një ekspert të shëndetit për të zgjilur qështjen tuaj në mënyrë dhe në kohë më rekorë. është shumë e rëndësishme që të bëni konsultë me një ekspert të shëndetit për të zgjilur qështjen tuaj. Në rrasë e Elenia dhe pasdore për një kohë të gjatë, gjëndja juaj mund të agravoj, dhe kjo mund të ndikoj në shkaktimin e shumë problemeve. Ekspertët vazhdimisht këshiloj në përdorimin e teknikave të cilat janë vërtet të rëndësishme në trajtimin të uaj. Duhet të zgjithni mjeksin alternative në disa raste për të bërë edhe trajtimin me efikas të këti problemi, por në disa raste gungat e këmve kërkojnë një veqorim më të madhe, Po asje kështu duhet të evitohet edhe shkaktimi i fryrja së tyre. Para që të tek mjeku i uaj për të zgjithur mënyrën alternative kundër gungave në këmë. Në disa raste këto gunga mund të kryojnë edhe inflamacione të cilat shfaqen edhe me njësër komplikacione të më dhar. Ekspertët vazhdimisht këshilojnë përdorimin e teknikave të cilat mund tje në një zidhje efektive. Gungat gjatë kriimi të saj shpesh dhë të shëqërojnë me dhimbje, entje, lodhje muskulare, me gjitha të jotë gjitha të përjetojnë në sikletet të njëjta. Këto janë karakteristikat të trashiguara. Mendoj se njerëzit trashigojnë nga të parit tipet e këmbës që kanë shumë gjasa të zhvidojnë edhe gunga. Nëse keni tabanin në e këmbës të sheshtë ose harqe të ulta që lidhen të dopta me tëndinat, në këmbëtuaj dhë të zhvidojnë këto gung Këto të, të fundit kryojnë edhe të kmeshkujt, por femrat janë më të predispozuar që të preken nga to. Mjekët në Britani shprejnë se 14 milion njërës nga kjo problem janë duke vuajtur dhe vetëm 4 milion për tyre janë meshkuj dhe 10 milion janë femra. Kryime të femrat vina si pasoj e hormoneve të cilat qlirohen gjështë të zanis të cilat i bëjnë ligamentet më të dopta. është me nduar më parën se gungat vine dhe nga loje e këpucëve që mbani, edhe për shumë vite, faji mund tjetë edhe i këpucëve me taka, por në fakt është edhe gjitha genetike. Nga kushe keni trashiguar predispozitën për gunga, sigurisht takat nuk janë në pagjë, por përkecimi tyre mund tjetë edhe për shkak të jetese suaj. Qorapet e shtrënguar asërish do të lua një rol në përkecimin e problemin të uaj. Gungat në fillim të krijimit të tyre ka në simptomat, përveç atyre që janë të dukshme si skuqje, endje dhe dhimbje, spazma muskulare në atë zonë janë gjithashtu një shenjë. Por si të menagjojmë këtë problem? Ka disa mënyra për ti menagjuar gungat nëse tashmë i keni ose vinire se po krijohet. Mund të përdovëni shtresat të silikoni të këpucve që vishë në atë zonëa, dhoj i duri këpucve gjithashtu dhe ju ndihmoj në relaksim. Mjekë sugjeroi nëse kur të keni mundësi të vendosni te gungat akull që të mbështjell me një peshqir mund ta mbani për 7 minuta. Përveç kësaj mund të bëni edhe ushtrime. Kapeni gishtin e madh dhe e mbani atë drejt, pozicion që quhet neutral. Më pas, shtyni ato poshtë me kujdes dhe më pas masazhoni në pozicionin neutral. Të rriqeni lart dhe sërish në pozicionin neutral. Bëni të njëjtën gjë një edhe me anën tjetër të gishtit. Një ushtrim tjetër që mund të provoni cili ka rezultuar të suksesëm është të këtë. Grini themrat lartë dhe mbani në mbështesni në tokë. Më pas, ngrini i gishtat nga toka dhe hapini ato aqësat të mundeni. Gishti i vogëli këmbës ullet në tokë dhe kështu do të mbajt filloni ullet e gishtave disajrë dhe bëni atë në mënyrë që të keni lehtësime më efikase. E përsëris një këtu ushtrim për të pakten dhjetë herë. Një variant tjetër për të e gungat është edhe operacioni, por mjekët nuk e sugjeroj në pasi procesi mund tjetë të sëri shtrëngues dhe shumë i dhimshëm për gjëndjen të uaj shëndecore. Kur gjishti i madh ka një deviacion të drejtimi të gishti të dytë, deformimi quet bunion. Kjo shkaktojt me dalje të formave të gungave në pjesën anësore në të gjishtit të madh përveç kësaj ka një ashpërsi të lëkurës të indeve në zonën e prekur dhe kështu mund të kryoj një proces anti-inflamator i cilë mund të kryoj shumë probleme. Shkaku kryesor është deformimi i kyqit bazë të gishtit të madhë. Deformimi quhet halux valagus. Në këtë deformim gishti i i këmbës zhvillohë një deviacion në kë. Për shkak të këtej deformimi, kockat e gishtit të malë shtuji në drejt gishtërinjve të veqin lëkura mbi nyje të devijuar më pas të nton të fërkohet në brendësine këpucëve. Kjo mund të shkaktojë trashje dhe inflamim të lëkurës dhe indeve që ndodhen në anën e kyqit të prekur. Në shumicën e rasteve nuk është e qartë pëse zhvillohet një deformim si bunjoni. Mund tjetë të trashiguar, një person mund të kjetë kyqë të dobet të gjishti të malë të këmbës dhe kjo mund jetë shkakuar. Informacione në këtë video ka në përqëllim të plotësojnë, të mos zvëndësojnë në këshilat nga mjeku juaj, ose ofruës të i kujdesit shëndetësor dhe nuk ka në përqëllim që të mbulojnë në të gjitha përdorimet të mundshme, masat para prakje, ndërveprimet, ose efektet e tyre negative në shëndet. Pas i ta dëgjonit këtë video, do juftoj ati bënit like, dhe ta shpërndanit atë në profilin të uaj, në mënyrë që do informohen dhe miqtetur.